Dhe Bashkimi Europian përmes zëdhënësit Peter Sano shprehu rikënaqur me përfundimin e hetimeve nga drejtësia e Kosovës, është përshëndetur puna hetimore për 11 muaj, sikurse dhe banorët e veriut kanë qenë po aq të kënaqur me hetimet. Me gazetarin Tomor Avdia lidhemi drejt për drejt në këto momente. Tomor, cili ishte reagimi së pari i institucioneve të Bashkimit Europian? Po, Peter Sana ka reaguar dhe ka thënë që prova dhe hetimet e cilat i ka organizuar Prokuria Speciale Kosovës duhen të jenë element të zbardhën plotësisht mbi këtë ngjarje dhe mbi këtë krim. Tani ka fakte që drejtësia duhet të vendoset në vend dhe pas kësaj ne do të kemi edhe vendime të tjera, pasi duhet të theksojmë faktin se Bashkimi Evropian gjithmonë ka akuzuar për afër një vit që nuk mund të kemi masa ndaj Serbisë ose aktorëve të cilët kanë marrë pjesë në këtë sulm terrorist, pasi nuk kemi një dosje të përfunduar të hetimeve, çfarë edhe ky mision i cili është i vendosur në vendin tonë ka kërkuar disa herë që të jetë kjo dosje të shkojë jo vetëm me Bashkimin Evropian, por të drejtohet edhe në këtë drejtësia e vendit tonë fqin, pra e Beogradit. Një gjë e tillë tani është gati dhe duket që të gjitha palët do të kenë, do të ushtrojnë presion njëra tjetrës për të zbardhur këtë ngjarje, por ajo çfarë duhet të përmendim si theksi veçantë që drejt tani Serbia duhet të dorëzojë kriminalet të cilët vazhdojnë të strehohen brenda vendit të saj, Radojçiçi dhe disa dhjetrat e tjerë të cilët janë vazhdojnë të jetojnë, të punojnë dhe të kryejnë aktivitetet e tyre në brenda shtetit të Serbisë. Ndërkohë të morë, duke qëndruar përsëri tek zhvillimet në veri, por që pritet në pasditen e sotme një grup pune nga Ministria e Pushtetit Lokal, kryesuar nga zëvendës Ministri Vokri, pritet që sot pasditen të zhvendosen në veri, atje ku do të kenë takime me drejtuesit e komunave. Albin Kurti e pati dje një përgjigje dhe në mbledhjen e qeverisë për gjithë ata që e kritikojnë se po shkon në veri dhe po provokon serbët lokal. Ideja që ngrihet një grup pune për të zhvilluar takime në veri me drejtuesit e komunave shihet përsëri si provokim apo jo është një agent pune? Çfarë do të bëjë konkretisht ky grup pune? Saksisht është kjo që e theksuat ju në fund, është një agent pune, pasi qeveria Kosovës se prej afra një viti ka që është duke marrur me problematikat të qytetarëve të cilët jetojnë në veri të vendit, edhe grupi punës i cili është duke kryesuar nga zëvendësministri për qytetin lokal zoti Vokri e ka këtë qëllim. Ai prej disa orësh është duke qëndruar këtu dhe tani do të nisin takimet me krerët e komunave të veriut për të marrë ato çfarë ata kanë kërkesë qytetarët, edhe të cilat duhet të adresohen drejt në qeveri. Dhe kjo sipas zëvendësministit Vokri është në platformën e kryeministit Kurti, i cili e dyja më herët ka nisur takimet me të gjithë përfaqësuesit dhe drejtoritë e komunave të veriut, ku drejt tani ka zhvilluar takime me drejtuesit e lartë të komunës së veriut të Mitrovicës, Leposaviçit, dhe të hënën e ardhshme do të ketë takim me drejtorët dhe kryetarët e komunës së Zubin Patukut dhe kështu me radhë. Vokri ka theksuar para dy sinense do të ketë të gjitha kjo platformë është në shërbim të atyre e nevojave ku qytetarët e për 25 vitë s'kan pasë drejtë i adresojnë dhe janë gjendur në vështirësi, jo vetëm të mungesës e qeverisës lokale, po dhe të botës e krimit dhe personat e cilet kanë ushtruar, jo vetëm dhunë, po dhe kërcim për jetën, jo vetëm ndaj pakicës këtu në veri, po dhe ndaj minoritetit serbi cili jeton në veri të vendit. Kjo është në përgjithësi ajo çfarë po e bën qeveria dhe çdo ditë këtu kontaktet janë të shumta, duke përfshirë këtu shumë institucione dhe ajo çfarë ka theksuar pak minuta më herët zëvendës drejtori i përgjithshëm policisë së veriut, zoti Vetën Elshani, i cili tha se ne jemi duke monitoruar situatën në terren, por tani institucionet të cilat paralele të cilat janë zhvendosur dy javë më herët nga organet e sigurisë janë duke funksionuar nëpërmes agjencive shtetërore të cilat ofrojnë shërbime për qytetarët këtu në veri të vendit. Tomor, me qënë se je në mes të urës e famshme mbi lumin i bërë, shoh që jo shumë automjete të këfor që ndrojnë për të garantuar sigurin edhe rendin aty, apo jam pas krave dhe tu, apo situata e qetë të këtyre ditve dhe fakti që nuk është folur më për urën të hapet, apo jo, e ka bërë që edhe situata të jetë pa tensione. Në papavijën tonë duken një numër i vogël i karabinierëve italian të cilët janë të vendosur që nga viti 1999 ura vazhdon të funksionojnë në tërsinë e saj, pra qytetarët janë duke lëvizur për të kryer shërbimet dhe nevojat e tyre në të dy anët e saj, në veri dhe në jug.
por është vazhdon të jetë ndaluar për qarkullim dhe edhe pas një rezistence që kanë bërë institucionet e vendit, duke që kryeministri Albin Kurti ka rënë dakord edhe pas takimit që ka pasur me shefin e CIA zotin Birds, se ky vendim do të jetë në koordinim të plotë me institucionin ndërkombëtar duke përfshirë këtu misionin e KFOR-it, por edhe mekanizmat e tjerë. Ka qenë një kërkesë e vazhdueshme e partnerëve ndërkombëtar e kryesisht të vendit të Kuindit, por prapavia ime dhe veriu, ajo çfarë ka parë sot aty CNN, është tërësisht e qetë dhe kontrolluar dhe monitoruar saktësisht nga organet tona të sigurisë, duke përfshirë këtu policia, KFOR-i dhe Euleksi. Dakor, faleminderit të morë për këtë raportim dhe që na solli zhvillimet më të fundit.